ishë në studio për shemull, se patë një epsi të shku në publicitare për zotin, kam tëftuar të mjësafir, janë njeri me i misë e ditri, si u këdhjet për shemull. Mirë për shemull. O, te linda, o, mirë mirë se të mëngjesi, mirë mëngjesi, si u them gjithmonë, mirë mëngjesi, mirë mëngjesa, mirë mëngjesi, mirë mëngjesa. Shiko, kjo energia jote nuk e ditëm, dhe tonë. Nuk e di si mund të zgjohesh ti në këtë orë me këtë energji. Je fantastike. Në përgjithësi kështu jam, shumë energjike, shumë solare. Po, ne njerëzit thamë që ne bëjmë takimin pas emisionit, marrim atë dozën energjisë të këtë takuar. Po. Që është fantastike dhe ishte e komplimenti i parë që të bësh ta bësh çdo ditë. Sytët tu janë kështu, lëshën shkëndijet. E, se ngelesh mbrapat. Shiko, është e vërtet po, për shumë mua si del personalisht më përqen shumë syrizi. Pavarësisht se unë i kam të shkruar, jo i jeshil, por më përqen shumë syri i zi. Dhe qunat e mi... Po, deli mund të ulesh më në qendër. Më në qendër, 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 në mes, në mes, po. Se jemi duke pritur Francin, Francin e Gjada. Po, se nuk do kishtë kuptim që të isha vetëm. Jo, ka kuptim dhe për t'jesh vetëm, se ke pa fund gjera për tëmë. Po mirë, kemi shumë, po, këte herë jemi të dyja. Ama Francit kuptohet, në situatën që është tani mpritje të ëmbël, i lejohen të vënesat, që me shumë shef do t'a presi. Unë kam kaluar vetë, kam qënë gjithë kohë në punë, kështu që e di që do të thotë të jesh e ngarkuar edhe të zgjohesh herët në mëngjes. Dhe e lam të syrizi, mua për shumë syrizi për zili, mua për shumë më përqen shumë syrizi. Edhe dy djemë të tu i kanë syrizi? I kanë syrizi. A, okej. Do doja, nuk e di se do të ngjanin, akoma edhe më të bukur me si. Por më përqenë. A të shkot, dy fëmijët i ke uje, po a i vogli, a që ëmbël, unë të them shpesh sa herë të shofë, a i vogli, të thua dhe i madhi i mirësh, po i mirësh më deli, si a i vogli ëmbël, si a... Ndoshta nga që është i vogël dhe është predispozita që është ta duan të gjithë, ta përgdhelin të gjithë, ta komplimentojnë të gjithë. Ju keni komplimente si familje, njështë të jeni, keni i kartolin shumë të bukur familjare. Shumë faleminderit, ja. Kicave. Dhe ta një gjëshë, mua më përqenë shumë që në rritet e tua sociale, ti pasqyron edhe dashurin që ke për fëmijë dhe bashkëshortin tënë, ti e poston, e thua, e nxjerë. Dhe ti je nga ato bashkëshorte, nga ato nëna që i komplimenton edhe live në rritet e sociale. Nuk i mbankë shumë vetëm për vetën tënde, që i dua fëmijët e mi, po ti kemë vetëm për vetën ti me këtu. Shiko, është personale kjo gjëse, ka shumë të tjerë që vendonësin të mos i bëjnë fëmijët publik deri në X moshe. Ndërsa unë jam shumë e drejtë për drejtë. Unë të gjitha ato momente që kam qoftë edhe të gëzueshme, po edhe më pak të gëzueshme, unë përpiqem që të ndajë, sepse për drejtë sa unë jam person publik, jo se e kam për detyrë t'ja shpegoj publikut ose audiencës time, por në një farë mënyre jeta ime është ndarë me publikun. Njërë zi kanë dëshirë të shumë. Nuk e kemi nduar atë njerë faktin që edhe mund të mos i nxjerrësh. Jo, nuk e kam problem. Unë, me thënë drejtë, nuk besoj të këto, të kësyre të këto, por që ka të tjerë që besoj në ndështë akë mund tjetë një nga arsyet pëse nuk duan që të nëzirë. A të ka thënë mami, mos më nëzirë me i qunat një Instagram se i ka pësirë. Po, mami, po, të gjitha mamat ashtu thonë. Sa të më rritet dhe një qikë dhe po, sa një nëzirë. Nërko, gjadat ka njësër. Po, kemi startuar sezonin në ri. Si është kësë sezon? Është shumë i mirë se jemi tre. Po, pra, dhe thamë, do tjetë energji ndryshë që jeni tre. Jemi tre, shumë shumë mirë. Franceskën e presim që të vi. Po, të në bashkohet. Të në bashkohet. Keni filluar të mbani në qikë me hatër, Francin. Si toleronin që i këto gjërët? Jo, Franca është shumë korekte dhe nuk ja lejon vetës të ketë vonesa edhe gjërët të tila. Kemi një energjit mirë, një kimit mirë, kjo besoj se edhe ndijet edhe transmitohet tek publiku. Ka shën a i kliku mesjushë që në filim, apo është një dhe mardhënje ndërtuar edhe gjatë rrugës? A një eshit më parë, duke që nëse vinë të dhja nga background? Jo, nuk e kemi ndërtuar këtu, me Francesken kam pasur mundësi të jem në disa shfaqe projekte teatrore, kemi punuar bashkë, por edhe në akademi madje, kur ishim në akademi, Franca ka shën pas meje si kurs, edhe... Më thoshtë, Dili, më nga të arruan me ty.
nga syt, më thoshin Delie. Që që kemi shkuar shumë mirë edhe, edhe në tek gjadat kemi një marrëdhënie shumë të mirë. Për të ndalur pak aty, sa përfshiheni emocionalisht nga tematikat e emisionit? Ka ndodhur për shkak të kesh ndonjë nga ato tematika trajtuara nga stafi, nga gazetarët që të ndikon edhe vetë, është shqetësim edhe për ty? Pa diskutim që ndikohesh, sidomos tek temat me probleme shëndetësore, me varfëri të skajshme, sigurisht që ndikohesh, edhe përfshihesh emocionalisht, madje ndonjëherë më duket sikur jemi pak në thonjza të këqija, sepse duke qenë se është satirë e investigativ, ne përdorim satirën dhe duket sikur nuk jemi aq të sinqerta, por që kjo është për të goditur ata për cilët nuk kujdesen ose nuk marrin masa. Pa. Që në vetvete si mund ta ruash edhe atë balancën që mos ngarkohesh edhe vetë me të gjitha historitë gjatë gjithë kohës, sepse normalisht i ke histori ditë pas dite, edhe ndonjëherë kur ngarkohesh emocionalisht ai shumë, ndonjëherë ja shkarkon dhe vetes. Si e ruan si balancë? Profesioni im si aktori më bën që këtë gjë ta kaloj shumë shpesh. Aktori luan me ndjenjat, kështu që në momentin që ai menaxhon e ka shumë të lehtë. Plus që momentin që mbaroi un përpiqem çdo gjë ta lë aty ta heq atë xhaketën e Delit si moderatore dhe kur shkoj në shtëpi çfarë kam ose kur të jem në një kafe me miqt ose në takim mund të ruash balancën. Mos ja transmetoj atyre. Për fat mirë në këtë pjesë së re më ndihmon shumë profesioni. Po ndërkohë ti mund të tentosh që ta lësh këtu, po mbase njerëzit nuk e mendojnë që ti e lë këtu, edhe mbase të kontaktojnë edhe kur ti del jashtë nga studio e gjatave për një ndihmë ose të kontaktojnë. Me të thënë komshiu për shemb del, thonë jam zi me atë për vendin e parkimit, ama zi këtë punën del, ama se ti aty në televizion. Rastet janë të shumta, ka padyshim që ka, por për para se të vinë në emision, ose unë të ndimoj që t'i sjell në emision, përpiqemi të zgjidhim në mënyrë qytetare, duke folur, duke biseduar, sepse jo çdo rast mund të jetë parkimi, me që Romi e mori për shembull, mund të vi në emision. Sigurisht unë jam dashamirëse, me aq sa kam mundur, kam bërë dhe punën time në rrjetet e mia sociale, duke i publikuar si raste, duke bërë thirrje, apel për ndihmë. Jo, po është drejtë, se përpos faktit që të njohen pafund si aktore, thonë që dali pak se Deli është e xhadat, ne patjetër që po ti them një fjalë Deli se kemi një problem shumë madhor, por nuk shkojmë dot te redaksia, po kemi 2-3 muhabete me Delin. Shumë i themin që kam probleme me familjarin tim tek ilaçet që nuk po e gjen, te shërbimi mjekësor gjithashtu, tek një pacient i shtruar për disa muajve dhe nuk po gjej dot zgjidhje. Do të ndodhë që të tilla raste ty të kontaktojnë personalisht dhe pas ndan me redaksinë e xhadat vetë emisionit për ta shpalosur si problematik. Shumica e rasteve ndodh madje më shumë nëpër rrjetet sociale shkruajnë, por un gjithmonë i them, ne kemi një numër telefoni që është në dispozicion, është faqja e Facebook-ut të xhadave që është në dispozicion për të sjellë denoncimet. Gjithashtu ky numër është edhe me WhatsApp ku mund të sillen denoncime me imazh dhe me video në kohë reale të problemit të hallit që kanë ose. Fantastike. Gjatat janë gjithandej dhe janë gjithkohës të dispozicion. Gazetarët janë shumë të mirë, janë dispozicion, se nuk është një punë që ti e ke orar fiks. Po. Siç mund ta ketë një pjesë tjetër e stafit të televizionit, ata janë orar pa orar. Po. E drejtë. Ndërkohë për dal pak tani tek personazhi jo, te personazhet e tua. Mami se ne kemi fiksimin e madh të Orinda Hutës, nëse. Po vdesim. Mbyllim syt kur flet ti dhe themi është Orinda, nuk është Delinda. Herën e parë që e kam dëgjuar imitimin tënd të Orinda Hutës, realisht un kam qeshur, nuk e di se sa kohë, domethënë nuk ndaloja dot ja çaja borë si thoya ora e çon të kështu. Ti më thua thash, e kam thuar Delit, i kam thënë. I thoya ora është normal kjo, nuk ka mundësi, duke i sikur ti thjesht po lëvizje buzët, edhe ishte Orinda që fliste. Imitim goditje, goditje. Imitimi është pika ime fort, është do të në ti që ka lindur me mua. Dhe në fakt, kur unë e kam imituar për herë të parë Orindën, që kam qenë në spektaklin e humorit
Klanifornia. I njëjti reagim kanë qenë, të gjithë kanë qeshur dhe nuk e kanë besuar, ka thënë identik, po të mbyllësh syt, duket sikur ti ke orë. Për shembull këtë që kishën hequr si. Jo, në fakt ka qenë periudha që ne do të bënim spektaklin e madh të vitit të ri dhe unë i nisa një voice me zërin e Orindës, duke imituar Orindës. Edhe turi pas një të qeshure, të madhe tha, deli pa tjetër që do t'a bëjmë, dhe Orinda e pritë shumë mirë imitimin madje, sa herë edhe unë me videot e mija të humorit, ajo e mbështet, kënaqet. Është ndoshta favorizimi yti që mund keni ndo një timbër të ngjashëm zëri, apo është tjeshtë? Jo, me ti, Tani të lutem, po këtu doja të dilja, moj del këtu. Të dhuntin në ilustro pak tani, se po flasim kështu, po njerëzit duhet ta kuptojnë tamam se çfarë po ndodh. Nisim sezonin e dytë të mam, do të kem personazhe fantastike, mama me eksperiencë, po edhe ato pa eksperiencë, të cilat duan të provojnë këtë kënaqësi të jashtëzakonshme, këtë bekim të Zotit, do të thoja unë, do të kem këtu me mua në studio. Fantastike. Një papar. Ma fatë diçka që sa po hyret në studio, tash Miss Doshina, sepse është një ndër personazhet që në fillim, disa po dole, u shfaqe, goditi direkt. Edhe pas shumë vite sa do të rikthesh me disa sekuenca të zërit tënd, njerëzit të identifikojnë direkt. E ndjen këtë gjë në rutinën tënde të përditshme, domos kur hodhe këto videot e fundit një herë. Shumë ndiqeni deri në rrjetet sociale në Instagram se bën namin e zi. Njerëzit në fakt për formatet e humorit kanë filluar të kenë një nostalgji, sidomos për numrat që janë bërë vite më përpara. Personazhi i Mizoqinës ishte personazhi që mua më bëri të famshëm, ishte pikërisht ky karakter me cilin unë dole në një format humori, dhe goditi sepse ishte stereotipi një misi që moshna nuk i ndryshonte kur, dhe që kjo me mirësinë e saj edhe me dëshamirësinë e saj mund të ndryshoj botën. Ama kishe parë në një misë ashtu që fliste dhe që sillesh? Jo, është i gjithë krimi. Madje unë këtë personazh e kam bërë që kur isha në fakultet, edhe shpesh kur ngjisim ato shkallët unë e imitoja personajën, ose kur ishim para provimeve, kur bënim gati salën e black boxit që kishim monologët për të bërë, unë edhe për të karikuar veten me energjit mira, po edhe gjithë kursin, filloja edhe e imitoja, jepja këtë energjin që ju thonë e delit karakterizon, dhe gjithë që është me po shkrim 100% im. Të gjitha personajet janë krim, apo ke personajet specifike që po, je bazuar edhe në personajet real të jetës tënde? Një mësuaj se e di që ti e këtë refyër, diku. Disa nga imitimet, sidomos të politike, janë personajet real, si janë imitimet që vinë prej radhës deputeteve, ose ministreve. Por personajet populore ndodhë, se unë jam natyrë shumë përgjuse. Ndoshta e kam këtë veti përshkak profesionet, unë përgjoj shumë. Do vdisja, po të kishe vënë rej në i detaj tonin për imitim. Rej, borës, këtë dushti. Ty, të kam kapur pak të qeshërën, po duat të të përpunoj pak, dhe ndoshta në një vdes tjetër këtu me kënajsi do të timur të. E presë.